Villa Dukace me arkitekturë italiane, ndërtuar në vitin 1928, banesa e familjes intelektuale Begeja asokoi shtëpia luleve, pasardhjes së komunistëve në pushtet u kthye në shtëpi torturash. Familjari Jimmy Begeja rrëfen se si regjimi komunist nxorri jashtë shtëpisë gjithë familjen. Dhomat e fëmijëve u përshtatën për 5 vjet në zyra përjetuesit, bodrumet ku rruheshin ushqimet apo edhe objektet e tjera të familjes. U kthye në qeli torturash për armiqtë e sistemit, por edhe për vetë vajzën e familjes. Në këto bodrume që shikoni ju, këtu janë bërë tortura, janë bërë vrasje, janë masakru qytetarët e Tiranës nga sigurimi i shtetit. Autoriteti i dosjeve i drejtuar nga Gentiana Sula në këtë 100 vjetor të Tiranës kryeqytet firmosi një marrëveshje bashkëpunimi me shoqatën Tirana për projekte të tjera, të cilat kanë në vëmendje zbardhjen e së shkuarës së trish të qytetarëve Tiranës gjatë regjimit komunist. Ne do të hyjmë der në der, shtëpi në shtëpi për të marrë dëshmitë e të mbijetuarve, po pse jo dhe të arshigimtarët e atyre që kanë vuajtur pikërisht në këtë ndërtesë dhe në disa ndërtesa të tjera. Ka një mësim të madh, shumë të madh, që ne duhet t'ia themi vetes dhe gjeneratave të tjera.